Qeveria e Kosovës ka në plan që organet e sigurisë të fusë në një proces vetingu. Për krajët e fort kësa ideje po jep dhe Ministri Punve të Brendshme Flamur Sefaj. Absolutisht është i nevojshëm bëhet vetingu, sepse nuk ka asnjë arsye për mos ta bërë. Personalisht unë ashtu mendoj dhe është mirë që edhe institucionet e Kosovës ta bëjnë një veting, por duhet të shohim se si do të realizohet ajo. Por sipas Sefajt, ky proces duhet të nisë me dikë tjetër. Është mirë që të fillohet edhe ndoshta që ministrat fillojnë me stafin e vet politik të bojnë një farë lloj vetingu në mënyrë që të fillojnë një proces. Ndërkaq sa i përket ligjit për pensionim të parakohshëm të zyrtarëve policor, se i vajtha se ai është i bllokuar në Ministrinë e Financave dhe po kundërshtohet edhe nga Fondi Monetar. Ministri i Brendshëm shpjegoi arsyet e kundërshtimit të këtij ligji nga FMN-ja. Kjo duhet të delimitohet, të barikadohet mrena këtyre institucioneve. Nuk mund pastaj të shtrihet edhe në kategori tjera. Rreziku është ai, aty paraqitet le të themi preokupimi i Fondit Monetar edhe Ministrisë së Financave, sepse mund të kërkojnë kategori tjera që të shtrihet pastaj edhe më gjerë. Sipas tij, ky dokument do të shërbente edhe për ngritje të performancës së policëve. Ministri i Brendshëm foli edhe për pjesën veriore të Kosovës, ku tha se policia atje i përgjigjet në përpikri hierarkisë policore. Ai shtoi se në këtë pjesë aktiv është edhe inspektorati policor. Sefaj paralajmëroi që shumë shpejt në këtë pjesë do të hapen edhe autoshkollat e para. E sa i përket veturave pa targa të Kosovës në veri, sipas Sefajt ky problem po shkon drejt zgjidhjes. Marrveshja parashef tash lëshimin e targave me siglat KS në atë pjesë për këto 5 vite. Kështu që do t'i jepet mundësive gjithë qytetarëve që t'i largojnë ato makina që nuk janë fare të regjistrume dhe t'i marrin targat, është mirë që gjithë të regjistrohen. Ministri i Brendshëm tha se janë duke zbatuar marrëveshjen për menaxhim të integruar të kufive, por pranon se ka ngjecje në Brnjak për shkak të një kabloje elektrike. Pos kësaj, Flamur Sefaj tha se kanë kompletuar aktet ligjore që kërkohen me marrëveshjen e stabilizim asocimit.